i bashkojni aksionin Paleacut për mbrojtjen e teatrit dhe të opozitës bashkuar. Ashtu si dhe në protestin e mëpashme, disa veprimtarë opozitarë dhe sot lënë shpërthyesën mbi ndërtesën e Bashkisë së Tiranës gjatë protestës periodike ku kërkohet dorëheqja e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Sasia dhe intensiteti i shisheve shpërthyese ti Molotov ishin sot më të mëdha, ndërsa zhurma e shpërthimeve përzihej me thirrjet e disa forcëve politikanë dhe artistë Aleancës për Teatrin që kërkonin hetime të thelluara për korrupsionin në bashki. Disa drejtorë dhe ish-drejtorë të bashkisë janë arrestuar nga SPAK-u në ndyshimet për aferën korruptive të shoqërisë 5D dhe për inceneratorët. Zoti Veliaj është distancuar nga veprimet e drejtorëve duke theksuar se ai nuk ka nënshkruar asnjë dokument prej nga mund të burojnë për vetësimi fondeve publike, se ai nuk mund të dijë mbi veprimet e drejtuesve nëpër sektor të ndryshëm bashkiak dhe se përgjegjësitë së cilit para drejtësisë janë personale. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës reagoi për zhvillimet e sotme përmes një deklarate ku dënon aktet e dhunës gjatë protestës së sotme pranë Bashkisë së Tiranës. E drejta për të mbledhur në mënyrë paqësore, për të protestuar dhe për të kërkuar veprim kundër korrupsionit janë të gjitha jetike në çdo demokraci, por nuk ka vend për dhunën e ndërmarrë nga organizatorët. Aktorët politikë të përgjegjshëm duhet të refuzojnë çdo formë dhune, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane, në të cilën përshëndeten zyrtarët e forcave të rendit për profesionalizmin e tyre gjatë protestës së sotme. Delegacioni i BE-s në Shqipëri dënoi fort dhunën gjatë protestës së sotme në qendër të Tiranës, gjatë të cilës u hodhën mjete piroteknike të improvisuara ndaj godinës së bashkisë. Në këtë deklaratë thuhet se aktet e tilla nuk kanë vend në një shoqëri demokratike dhe nuk kanë të bëjnë me të drejtën legjitime për protest paqësore. Ambasada britanike dënoi përdorimin e dhunës dhe aktet e friksimit. Ajo deklaroi se skenat jashtë bashkisë së Tiranës sot dhe përdorimi i kokteleve Molotov nuk kanë vend në demokraci. Në deklaratë theksohet se Mbretëria e Bashkuar vazhdon të kërkojë që të gjitha mosmarrveshjet dhe konfliktet të kryhen përmes proceseve demokratike pa dhunë dhe se duhet të respektuar sundimi i ligjit. Edhe prezenca e OSBE-s në Shqipëri dënoi aktet e dhunës gjatë protestës së sotme para bashkisë. Protesta paqësore është akt demokratik legjitim, por dhuna jo, theksohet në reagimin e zyrës së OSBE-s. Ambasada italiane po ashtu dënoi aktet e dhunës të kryera sot gjatë protestës së zhvilluar para bashkisë. E drejta për të organizuar paqësisht dhe për të protestuar është thelbësore në një shoqëri demokratike, por dhuna ndaj objekteve apo personave nuk është as pak e justifikueshme, theksohet në reagimin e ambasadës italiane. Kjo është protesta e tretë para bashkisë së kryeqytetit ku kërkohet dorëheqja e kryebashkiakut Erjon Veliaj pas arrestimit nga SPAK-u të disa prej drejtorëve më të rëndësishëm bashkiak, bashkëpunëtorëve të tij më të afërt, në dhjetor për aferën e inceneratorëve dhe në mars për aferën e shoqërisë 5D. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.